Spak do t'a shtetulluar vërsimin e punës tine, vërsimin e punës tine, më përmbushin e jetërinve të pushtetutës, dhe të ligjit kujdesit shëndetësor, sepse garantimin e kujdesit shëndetësor të barabar, të gjithë shqiptarët nga veriu në jug, unë kam patur edhe detyrim, edhe mision. Të përdorësh me eficiencë fondet e shtetit është detyrë kryesore, por për një ministër shëndetësie është detyrë kryesore të paksoj shpenzimet nga xhepi që bëjnë qytetarët për kujdesin shëndetësor. Prokuroria jo akuzon zotin Peçaj për një abuzim të madh në një koncesion me vlerë 100 milionë euro, në vlerësimin, dhe që nuk ka sjell eficiencë pas plan. Pikrisht, prokuroria në 50 muaj nuk ia doli të hetoj dy element kryesor që ka një proces sterilizimi. Uljen e ditë qëndrimit të pacientëve në spital dhe uljen e ditëve të përdorimit të antibiotikëve në spital. Nëse do kishin bërë këtë vlerësim, që ne do kërkojmë të bëhet, atëherë konvertimi këtyre kursimeve në para do ta nxjerrë me të vërtetë një proces në përfitim për financat publike dhe për xhepat e qytetarëve. Të mos merresh në një proces të tillë me infeksionet nozokomiale, me rezistencën antimikrobike dhe me ditët që ndihmës spital do thotë mos e kesh kuptuar çfarë ke hetuar. Për 50 muaj prokuroria nuk mori mundimin të hetoj se përse nga prilli 2010 deri në shtator 2013 centrali i sterilizimit i bler u mbajt në qiese, ndërkohë që ISHP-ja kërkonte mbylljen e salave të kirurgjisë. Një hetim administrativ zoti Beçaj, përse kjo qendër sterilizimi u mbajt e mbyllur se ju kishit detyrim ta vini në lëvizje, keni patur një shkresë nga drejtoresha sa detyrimin ta vë në punë, e vura në punë dhe nuk e keni vënë në punë. Dhe për fat të mirë që nga fillimi i kontratës 425.000 shqiptar janë operuar në kushte shumë sigurta. Në 50 muaj, prokurorët nuk janë në gjendje të bëjnë dy vlerësime kryesore që bëhen për çdo partneritet publik-privat. Vlera e paras dhe si është materializuar ndarja e riskut midis privatit dhe publikut mas 8 vjetësh zbatim kontrate. Dhe ja da koncesionari qendrën e sterilizimit, zoti Peçaj. Shërbeni më mirë shqiptarve. Dhe së fundmi, si që unë ju kam thënë prej kohësh, unë të vërtetën time do ta përballoj në gjykat, ku besoj se do të dalë e vërteta e përfitime që kanë patur gjithë shqiptarët nga ky proces sterilizimi. Faleminderit. Pse ja dhatë koncesionarit të qendrën e sterilizimit? Se kjo është akuzat.